Të jesh DJ në vitet e 90-ta ka qenë një hobi me pak rëndësi. Mirë po ky fenomen me kalimin e viteve, tani mund të cilësohet si një profesion kogja i den. Ata tashmë po i sërmbushin klubet si solo artista. Për më shumë rreth tyre, e kuptojmë nga materialin e vazhdem. Njëra ndër gjërat më kryesore në jetën tonë, muzika është ajo e cila na përcjell në çdo aspekt. Me shekuj e shekuj të tërë, e vetmja gjë që mbi jetoj kohës është muzika. Në vitet e 90-ta, DJ-et kanë qenë të pak në Kosovë. Kushtet e vështira kanë bërë që pak ata që kanë qenë në treg të bëjnë muzikë vetëm nga dashuria e madhe për këtë punë. Me më shumë se 14 vite karierë në muzikën elektronike, DJ Mim ka qenë ndër DJ-et e parë në fillimet e viteve 2000. Në muzikën ka pëlqyer gjithë, si vogël, kum ledhë materiale me kasetat, videos për para, me motrat, me vlanë, këna një qizu videot ndryshme, spote, si inspirimi kryesori, këtë kësaj që ka kalu në elektronikë, muzikë elektronikë ka qenë bende si The Prodigy, Daft Punk, në atë kohë. Të jesh DJ në atë kohë ka qenë një sfidë në vete. Pajisjet e duhura për të bërë muzikë kanë qenë të limituara. Kanë qenë të playera, pa pitch, pa kontrol, pa kurgjo, pa cue, pa... Miksi ka qenë i thjeshtë, masin 2 minutë, në dytën e nëse më prodhu, fakt më prodhu, më prodhu gjithmonë, po me ardhë, me ardhë për i vendet ndryshme të botës, më ble plaka, më frenizu me plaka, me Winley. Edhe qaj ka qenë një për arsye, pasaj që pa ta kalu prej CD-a, pa ta kalu në gramafona me shumë muzikë. Me një karierë të bujshme pas vetes, e njërin ndër DJ-et më të vjetër të tregu ton, Mimi nuk është edhe aq i lumtur me muzikën e kolegëve të ti. Pa këtë kuptime, kemi shumë DJ që kanë fillu me shumë muzikë, me kurgjuhesh me një laptop që në të vërtet është një skandaloze për një performans stilë. Ndërsa Bujaka është njëri ndër DJ-et e shumt i cili e ka këtë punë të vetme e mjaft profitabile, sa që edhe jeton nga kjo. E kum njësi hobim, po më ka dojnë profesion. Por DJ Bujakën nuk e ka zënë periudha e pas luftës. Të bëhesh DJ nuk ka qenë edhe shumë e vështirë për të. Fillimin e kum posë baja gjithë shtirë, dej unë performu, dej unë tragu njëzve që unë e di, e kum bo për qefi, apo kuptan? Kum shku, kum bo për qefi, mi u kalzu njëzve që edhe unë e kom prirje për këtë cenë, njëzë të më kam për kro, më kam një mu. Edhe DJ Jungle filloi këtë rrugë si shumë të tjerë. Dashuria e madhe për muzikën, inspirimin nga artistë të ndryshëm, bëri që ai të mbledhte forcën e të filloi të prodhoi muzikë. Blast for me, the last words for my nigga on the pavement, born killers, body shivers. I rrethuar nga shoqëria, të cilët ishin tashmë muzikan, nuk ishte edhe aq e vështirë për të. Me kalimin e kohës, kjo punë për Jungle u bë edhe dashuria e tij më e madhe. Nëse dikur një DJ ka qenë vetëm një përkraje për këngëtarët, ai tashmë ka ndëruar epitet. Lirisht mund të cilësohet si një personalitet i lartë në muzikë ose thjesht një artist. Edhe Jungle tash e disa vite ka qenë pjesë shumë koncerteve, duke mos anashkaluar edhe natët muzikore ku kryesori në atë atmosferë ka qenë ai. DJ është një personalitet që e moni një atmosferë, një nej, edhe mundët me e shprejë që ato që aj e ka të vetën, zhëndrin, sa do. E përveç që argëtojnë njerëzit, DJ-et viteve të fundit kanë filluar të jenë edhe producenta, gjë që i hypa ata në një piedestal e në rang sa një këngëtar. Tash është kur koha kur edhe DJ-at jenë producera edhe e bujnë muzikën e një këngëtarit. Por DJ First nuk është se mendoj ndonjëherë që kjo do t'i bëj profesion, por paraja e fitimi i madh e bën të vetën. Si profesion është sani mirë dhe kalojnë profesion, pasi që edhe pare fillova me fitu për kësaj puna, se gjithë shka ta shë bo biznes.
Edhe pse është pjesë e labelit Baba Stars, të qeni DJ i pamvarur në për koncertet e organizuara veçanërisht për të, është një përgjegjësi më e madhe. Ky biznes ka filluar të bëhet njëri ndër top profesionet që zgjedhin të rinjt, e po ashtu edhe njëri ndër më profitabilët në karrierë. Privet.